Ura që ndodhet në kufirin midis Hungarisë dhe Ukrainës është një simbol historie. Ajo ekzistonte kur ushtari i fundit sovjetik u largua nga Hungaria 3 dekada më parë, duke hyrë në territorin që atëherë ishte Bashkimi Sovjetik, ndërsa tani është Ukraina e pavarur. Largimi ishte cilësuar si fundi i përhershëm i dominimit të Rusisë në Evropën qendrore. Por sulmi i Rusisë mbi Ukrainën ka shuar në largimin e qindra mira ukrainasve përgjatë kufirit me Hungarinë. Zëri Amerikës bisedoi me Janan, një nën 31 vjeçare që së bashku me fëmijët u largua nga qyteti Bucha afër Kievit. Ajo tregon se ku e ka shtëpinë që e la papritur dhe të cilën mund të mos e shoh më kurr. Kjo është rruga në Bucha ku vajza ime shkonte në qerdhe, thot Jana, e cila nuk e tregoi mbiemrin dhe kërkoi që të mos i shfaqet fytyra. Të tjerë nuk e kishin problem të identifikohen. Atje lash gjithë jetën time, sa po humba tërë jetën që e kisha ndërtuar, është shmenduri, është e tmerrshme kur kryeqyteti i vendit tuaj bombardohet. Në mes të Evropës dhe në shekullin 21, është e pabesueshme, thot Marta Kotek. Ditëve të fundit, më shumë se 100.000 njerëz mbërritën në Hungari krahas qindra mira ukrainasve që janë larguar drejt vendeve tjera, veçanërisht Polonisë. Shifrat po rriten me shpejtësi, ndërsa po shtohen edhe thirrjet për më shumë ndihmë për Ukrainën. Ne po i lutemi të gjithë botës të na ndihmojë, sepse kjo është toka jonë, ky është vendi ynë. Ne nuk duam të lëvizim askund, ne jemi Ukrainës, jemi një familje me 24 milion njerëz. I kërkojmë popullit rus të dalë në rrugë dhe të tregojnë se janë njerëz, tha Jana. Pasi Rusia sulmoi Ukrainën, kryeministri hungarez Viktor Orban lehtësoi politikat e rrepta të migracionit në Hungari, duke thënë se kjo e ndihmon vendin që të kujdeset për refugjatët ukrainas me shpejtësi dhe efikasitet. Autoritetet lokale kanë hapur qendra pritjeje dhe strehimi të përkohshëm. Organizatat e financuara nga shteti ofrojnë pako ushqimore, ndërsa ato bamirëse po mbledhin donacione në të gjithë Hungarinë. Në sollën produkte për kujdesin ndaj foshnjave, produkte higjienike, ushqime që zgjasin dhe ilaçe. Nuk duhet të na interesoj prej nga vjen tjetri, duhet të ndihmojmë. Ktu e dëshmojmë veten, thot Akos Toth nga Fondacioni Koha e Shpresës. Me intensifikimin e sulmeve ruse dhe rritjen e dhunës, largimi drejt vendeve të sigurta po bëhet edhe më i vështirë me refugjatat që presin me ditë të tëra për të kaluar kufit. Vetëm pak ditë më parë, kjo ishte një nga rrugët më të lehta për të shpëtuar nga lufta, por kjo gjë po ndryshon me shpejtësi.